Rëth 300 banor të fshatit guri bardhë në njësina administrative të në bashkin e klosit, po vuajnë mungesën e infrastrukturës rrugore. Rruga i këti fshati nga jo kërësore në qafuik dhe në qendër të fshatit është gati e pakalueshme. Gropat të mëdhatë të cilat dali në pa nga reshet të shiut e tregojnë regojnë më mësë miri degradimin e kësaj rrugë. Shumë jetë e kanë të pamundur levizin e këta aksë rrugorë, jo më shumë se 3 km nga rruga kërësore njësis të zibërë. Banorët thonë se asnjëherë nuk u bë një investim i mirë në këtë rrugë, të lodhur nga pritja e gjatë, shumë herë në rrugën e tyre investojnë vetë banorët e fshatit. Por mungesa e kanaleve kulluese anësore e, e kryesisht mirëmbajtja e vazhdueshme ka sjell degradimin e saj. Rrugë më keq mos se sa është nuk ka. Vin firmat, hodhin kaj makinën dhe dhe morin të parë çani higin. Kjo rrugë ja skandaloze. Edhe fugonët, edhe urgjencat që vinë këtu, me, me, me zërë që kalohet makinat. A djene e rrugët më të pyjtë fare. A shumë, shumë shka Si që e shëfë mosh, groba, groba. Vjenë frontit të heqë që venë. Hullë në lepat le, në gjavarë një maqinë le, hullë në të. Ajo bje shi e hek prapë. Qatë qa në vje, qatë në rrgullohet ne, asë i kjo fare. Për ne është të kalë fare. Dhe ne jemi marruur si fshatë. Ne nuk kanë bëjmë, metëm në kanë rajtoj, jo kanë rrgullu rrugë. Në rrugë makinës, që ka... Qështë që ka bëjt Italani para 80 vjetës, mi bëjt një lavdit madhe atë Italanit, që në lejtë së për rrugë, kur vjen kohë, në të mëgjësi në fshatin i gurit barë, nuk është mullë një gëzhd. Nga shteti. Këtu është pallën dhe fshat turistik. Përëndime sa herë ka fushatë elektorale këtu më, nga më të ndryshmet sa që si në nuk i njofim se kur shion gjithë ato që i vinë në bënë përëntime. Rrugën e kanë lonë për i bret, ishi dy punëtore dhe ato i hëqen, s'ka së punëtore s'kur gjo. Më në nda mojnë vetë të, për sa dhe, e ma fshati vetë. Dimri që që s'ka mojnë dimri forë, s'ka roë bore modhe, e kanë hapë shëferët, se në roë barela, trejnë i këmë baston në, ma përpari. Të shithë në barelë. Faktikisht e shumë është bërrel, po. Ne të me trenë, e që e me trenë në spital. Faqja se e se rruga, rrugë është ka luhet me komë mjëve makinë. Njerë ka lemajt, njerë rëp, njerë shëferën që pagurët të taksa ato gjona. As i dyrë s'ka vu, as kretori bashkisë për para, as të shte. Si që ka qenë në këtë Italijisë është. Nga anë tjetër, banorët e Gurit të Bardhë shprehen se nëse nuk do të ndërhynët nga instancat vendore, atëherat ata sërish do të detyrohen të investojnë vetë, pasi në të kundërt mund të mbeten të izoluar.